Jo, konečně šel jsem se vyjednám za Labs TV. Oni mám za vás tady nekdy video týdete. Už pár se měli z videa se jeden si sám moc hodně nebo po videu like, subscribe channel, jmenuji na button nezíte, jsme po all, mějí notification sám, kdo postoji na video, ale kdo vím na live streama. Ale, manu pěs se vám sám, ale kdo to, že to nelat live or anon. Hajdeme nám dík, se šom na effort, bo tato. Ale potom Instagram, hodně do tisíce pěs, hodně na nám se vy, uvejte na mém videu, že stát, linka také čte věkiny, post na description. Ovdje mám family, čekam kje video, naš tako je popri family, ele bre titule. Čekam ovdje mu kom kje video, ošće, i kam kto do letra. Ele pse ku menu që kto do letra, e kam vet njitësen, për mund gjit, mir, por, se kam. E kum por në por YouTube, YouTube Shorts, Instagram Reels, e shumë video ku, jo ja kam po setupin me kësi letra, se në mir, por kjo nuk unë gjit ka do me thonë. Kto letrat nuk unë gjit kan, u dashkan ti me... Me blejnë i lepak edhe me nxit. Kështë që nëjse, s'ku margju parë, se është lepak i babit, kërta shë qëtë video, ka më mësa gatu për nëjse. Kështë që nëmësa më lëjtë, se topi u vejzit është që kjo. Vështë pak, qëtë. Që më thamë, kam e abo kosën maj sonin, se topi u vejzit që kjo bashkë me televizor, asë një unë se ka blej, kjo dorat, televizori 4K e ka blej babi, edhe... Kështu që nësa më lejtë që ta kina me jabu customize me këta letrat këtu edhe këtë lepokin këtu. Kështu që nësa më lejtë edhe call of lady-n edhe lash telefonin aty edhe ta mona qëto qështu e mona dhe penkonën by the way follow Matina Dent edhe kina me shkryt këtu Hamza Busi uvejs kosi. Po, shumë fort. Sa Bosi O Uvej Kosi Ndash Qështë më sënë dhe kam u duk për afërsisht e shkryt mja edhe taj me kina mi në gjitë këto këtu nështë s'kina më në gjitë edhe qatë shumë se s'kina dhe shumë letra kështu që këtë vjen uvejzi prej shkollë dhe me thonë e shë prankin prankin, ja puna si prezidentalit by the way, respekte për prezidentalit shikut nga prezidentalit e shë prankin edhe e shumë edhe reagimin kështu që shkollë o, kema usanë dhe mdo këtu më dështë që ki prank se i ka hu fia lepokit nëjse nuk është që nuk e kum më bo prankin e kum bo dhe me thonë kejt gati vetë ashtë janë gjesë dhe një dycopa po i ka hup fija lepokit më thamëllë edhe se janë të mund me gjejtë më duke që kjo është e gjejtë avallohi më thamëllë se që është duke nëjse më se kështë një shkrymin njëri pa shkollë mo që ja ku më bukë kostumajs edhe pse ku më potë dhe pak ma shumë fleta mirë po nuk janë të mijat edhe s'ku më gudzu mi prejk dhe në kërset papuqje edhe më pësëmë dhe tashtë edhe pak genu vejzi edhe e presni që shë shtërosh shi jashtë është koha ekstrem shiovin edhe e presni se edhe disponimi është pak i keq kërë koha vrante e shiovin e sene ku të vje këtu ishtu disponimi i keq sa amza i ka bu prank edhe je apo për tikër të me bu like qashtë vazhdojmë po kema pësëmë dhe ardo vejzi ta shumë edhe reagimin qështu, hajtë Uvejt! Uvejt! Lënë qikën poshtë e lajtë nërë Lënë qikën poshtë e lajtë nërë No! Ah, was a break, was a break, was a break. Yeah. Oh, the f***. Yeah, I thought I had two men do it. I could get this on and customize. I thought I had. Yeah. Tell it, tell it, go ahead. Yeah.
Ses. Maşallah, ses. Çfarë dënimi ke? Ka më dhe diçka tjetër? Ka. Ha? Shko ka dhe dritën dhe kalzesi ku të rrujtë sami. Shko së druja. Dhe prek. Shte që edhe një diçka ka? Ha. Ske për kushë, hajka. Oh, ke më flarë më dhe dy hetë prej nga kërë. Shka i ka më në faj kërë i hatë prej nga cisi të lokumba. Ha? Shka të kam fajene? Oh, ke më flarë më dhe që ka që këse për kërësërë. Që pa në kam ec? Ec. Ec. Se i këm po të pyqje, se i këm po të pyqje në Instagram, pëse u vejgjë së po të banë prej ti? Që përgjigjë me që këtë video, pëse së në banë të prej? Sepse është se se në mbam prank muhe për ja, ja. Oh, kema më shumë në tash dhëtë me po dhe autra në prankit edhe ka orë struja ose rima qysh do një soni vesh ka orë dhe kena ditu i mëngon edhe skena e autros nëse kjo një skin pak veç bonus round, jo po bonus skena se që shkojnë atë autro edhe oke ma pësëm edhe këtë jena një ditë mas dhe me thonë edhe ka orde dhe struje edhe këmë ditu video në kina hill live stream e sene i mungon veç kjo pjesë outro dhe me thonë videos ose prejnke që e ka unë gruvejzi edhe ju që e prejtë një shumë mirë kështu që më spritone mi a put like me ma lullizu me lojka e bot kërja puna pyqen u vejzit pse se një ban Hamzës prejnk se është të vërtej që më ka nërdo pyqen Instagram pse s'po të ban u vejzit ty prejnk a nash jo, përgjigja është, jo, s'ko planifikume. S'ko planifikume, dhe me thonë direkt, kush o maj zoti, aj triumfon. Edhe normal, kush s'ti me bu prank, ajo është gjithmonë ngrënës i prankave. Edhe u vejzi nuk ti me bu qatë shumë pranka, mi ka po do mirë po, jene te po one me pranka, sa jenove me pranka, sa, plot me heq. Jem te fitu me pranka, kështu që, për qatarësi e tha u vejzi sepse kanë, dhe kemë nëzepi situate, po, smujke se hedin publika që e ham të për prejnë ka umaj për se uvejzi edhe je kështu që më pësa më lejt kena 8540 subscribers ju kisha lutë shumë deri në fund të këti muaj deri në fund të muaj qëtator me arrisë shifrën prejnë a mënët a pos mënët isha ola mënët kështu që më pësa më lejt që ka që kesa i përket edhe që staj videos sa dhe pak jam mënu me bo një video interesante, një prank interesant dhe përdu me ushti edhe juve me kesh, mirë për edhe vetër me kesh se për knash nga kërbi për prank u vejzit njësa i për nërvëzot ka pak po, so që jina të veqëm kështu që më thamë dhe një përdu me ju thamë falimderit shumë që për më këshin një video dherë në fond falimderit shumë që për ndoni kone juve më këshin video të mija edhe kone juve me net live stream me urd të tëra bashkë me muhe Allah ishtë të lefë anëmderit që keni këshirë që të video dherë në fond mësë haron me bu like, share, subscribe edhe shemi në video në tjetër pizot.